Organizata Freedom House nxjerr sot raportin e përvitshëm për gjendjen e lirisë në botë, ku analizohen të drejtat politike dhe lirisë civile të 195 vendeve dhe 14 territoreve të botës. Kolegja Kedja Kostreci ishte sot në prezantimin e raportit të këtij viti që mbulon ngjarjet e vitit 2013. Kedja, edhe këtë vit Shqipëria dhe Kosova janë në kategorinë e vendeve pjesërisht të lira. Çfarë kuptojmë me këtë term dhe cilat janë disa nga përfundimet e raportit të këtij viti? Lara, është vërtet që vlerësimi për të dyja vendet nuk ndryshonte nga një vit më parë. Shqipëria vazhdon të ketë të njëjtën shkallë vlerësimi, duke marrë 3 pikë për gjendjen e lirisë në përgjithësi. Freedom House jep vlerësimet me një shkallë nga 1 deri në 7, ku 1 shpërfaqëson liritë më të mëdha dhe 7 mungesën më të madhe të tyre. Zëvendës presidenti i Freedom House, Arch Puddington, i tha Zërit Amerikës se arsyeja që për vite me radhë vende si ato të Ballkanit kanë mbetur në këtë kategori është se ende kanë probleme që kanë mbetur nga e kaluara komuniste e tyre. In both countries, in Albania and Kosovo, you have real problems with the rule of law and corruption. Si në Shqipëri dhe në Kosovë, ka probleme serioze me shtetin ligjor dhe korrupsionin. Korrupsioni është problem në të gjithë Ballkanin. Do të thoja që korrupsioni është një pengesë madhore për anërsimin në BE për vendet e Ballkanit. Megjithatë, zoti Puddington thotë se viti që kaloi solli lajme të mira për të dyja vendet. Albania had very good elections. It had a rotation of power. In Kosovo there was considerable progress in negotiations with Serbia. Në Shqipëri kishim zgjedhje, rotacion pushteti. Në Kosovë pati përparim të konsiderueshëm negociatat me Serbinë. Për Kosovën do thoja që duhet të punojmë më shumë me luftën kundër korrupsionit dhe gjithashtu ka pasur probleme me sulmet kundër medias. Mendoj se Kosova duhet ta zgjidhë këtë çështje. Për sa i takon faktit që megjithse Freedom House e vlerëson procesin e zgjedhjeve të vitit kaluar, vlerësimi për Shqipërinë nuk ka ndryshuar. Zoti Puddington thotë se ka shumë vende në botë që mbajnë zgjedhje të mira, por ai shton se nga ana tjetër ato mund të kenë probleme të vazhdueshme me korrupsionin, lirinë e medias, shtetin ligjor dhe çështjet e pakicave. Për të patur një demokraci të qëndrueshme, një demokraci të plotë, duhet të ketë arritje për te zgjedhjeve, duke përfshirë të gjitha institucionet e një shoqërie demokratike, dhe mendoj se disa nga vendet e Ballkanit duhet të zgjidhin çështjet e qeverisjes së mirë, të korrupsionit, lirisë së medias, të drejtave të pakicave dhe shtetit ligjor. Përndryshe, ke vende me zgjedhje të mira, por demokraci të paplota. Keda, i dëgjuam vlerësimet e zotit Puddington, por cilat janë përfundimet kryesore të raportit në tërsi për Shqipërinë? Lara, Freedom House vlerëson pozitivisht zgjedhjet dhe tranzicionin paqësor të pushtetit në Shqipëri. Partia Socialiste thotë që organizatë siguroi një fitore vendimtare duke sjellë si rezultat largimin nga pushteti të kryeministrit Sali Berisha, i cili pranoi humbjen dhe dha dorëheqjen si kryetar partie. Sipas raportit, zhvillimi i zgjedhjeve dhe situata pasqedhore luajtën rol në vendimin e Komisionit Evropian për të rekomanduar që Shqipërisë t'i jepet status i vendit kandidat në tetor. Freedom House, si edhe më parë, thekson faktin se dy partit kryesore, PD-ja dhe PS-ja, janë thellësisht të polarizuara dhe të mbërthyera në një rivalitet të përqendruar tek personalitetet. Në nën kategorinë për funksionimin e qeverisë, raporti nënvizon faktin se korrupsioni është shumë i përhapur dhe se dënimi i zyrtarëve të lartë dhe gjyqtarëve për korrupsion dhe shpërdorim pushteti mbetet ende i rrallë. Freedom House thotë se përzierja e interesave të biznesit, atyre politike dhe mediatike, pengon zhvillimin e shtypit të pavarur. Raporti thotë se organizatat jo qeveritare funksionojnë pa kufizime, por kanë financime dhe ndikim politik të kufizuar në vend. Në raport thuhet se përsa i përket shtetit ligjor, kushtetuta parashikon një sistem juridik të pavarur, por gjykatat me buxhet të pamjaftueshëm janë subjekt ndikimeve politike. Në raport thuhet gjithashtu se gratë nuk janë të përfaqësuara në mënyrë të mjaftueshme në politikë dhe biznes dhe pak parti politike respektojnë kuotat prej 30% për gratë në listat e kandidatëve. Megjithatë, raporti përmend faktin se në kabinetin e ri është një numër rekord prej 6 grash në Shqipëri. Laura. Këtë raporti arrin në përfundimin se edhe Kosova është nga vendet pjesërisht të lira, por cilat janë më konkretisht disa nga përfundimet për Kosovën? Po, edhe vlerësimi për Kosovën, për sa i takon notës, nëse do ta quanim kështu, nuk ka ndryshuar nga një vit më parë. Vlerësimi i përgjithshëm është 4.5, ku 7 është gjendja më e keqe dhe 1 më e mira. Të drejtat politike kanë marrë notën 5, ndërsa lirit civile notën 4.
Në një vit kur Kosova festoi 5 vjetorin e pavarësisë, raporti thotë se pas disa raundeve, bisedimet me Serbisë dhe Kosovës në drejtimin e BE-s sollën një marrëveshje që u konsiderua historike mes kryeministrave Hashim Thaçi dhe Ivica Dačić në prill të vitit 2013. Sipas marrëveshjes së arritur në Bruxelles, Kosova efektivisht i dha pakicës serbe autonomi të zgjeruar në këmbim të njohjes nga Beogradi të autoritetit të Prishtinës në zonat me shumicë serbe, ku Serbia ka financuar për një kohë të gjatë struktura paralele. Palët ranë gjithashtu dakord mos pengojnë njëra tjetrën në përpjekjet për integrim në BE, thot Freedom House. Në raportin e kësaj organizate thuhet se megjithëse ka disa parti që përfaqësojnë pakicën serbe, popullata vet nuk është krejtësisht e integruar në procesin elektoral apo institucionet e Kosovës. Freedom House thotë se korrupsioni mbetet një problem serioz. Në raport theksohet se kuadri ligjor ekziston, megjithatë rezultatet e zbatimit janë të përzjera dhe rrëshfetet dhe shpërdorimi detyrës mbeten shumë të përhapura në fusha si rendi. Një numër mediash ndon se teknikisht lira, thot raporti, njoftojnë për shqetësime dhe friksime të shumta të gazetarve, madje dhe sulme. Freedom House thot se liria e lëvizjes për pakicat etnike është problemi rëndësishëm dhe të kthyerit në Kosovë ende përballen me rezistencë dhe mungesë perspektive ekonomike. Aftësitë e gruas ndërkohë për të ecur përpara sipas raportit janë të kufizuara për shkak të prirjeve patriarkale, ndërsa dhuna në familje është një problem serioz. Në zonat rurale, ndërkohë, gratë janë të zhveshura nga të drejtat përmes votimit si familje, ku kreu i familjes voton për gjithë familjen, por në zonat urbane të drejtat e gruas po fitojnë teren. Ndërkohë, Laura, këto janë vetëm disa nga përfundimet për Shqipërinë dhe Kosovën. Freedom House do t'i nxjerr kapitujt e plot për këto vende, kur t'i ketë gati që mund të marrë diçka prej 2-3 muajsh. Faleminderit, Keda.